Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. O dhe dashur, profeti sallallahu alejhi dhe sellem nga hadithet më të rëndësishme të kësaj feje që e kemi mësuar që në fillim është se punët shpërblehen sipas niyetit. Innamal a'malu binniyat. Çdo njeri do ta marrë shpërblimin sipas asaj që ka në zemrën e tij. Nuk ka kohë njeriu të punoj, të mendoj, të vendosi në zemrën e tij diçka për dikën tjetër, përposa Allahut azza wa jalla. Jeta është e shkurtër, ditët janë të numëruara dhe njeriu duhet mendoj për atë çfarë është e përhershme. Është humbje e madhe që kjo përkohshmja na bëj për vete të punojmë për njëri tjetrin, mendojmë për njëri tjetrin, ta bëjmë punën për njëri tjetrin, për të dukur për sy e fajsi, edhe kur dalim para Allahut azza wa jalla, të mos kemi asgjë në peshorën e veprat mira. Prandaj Allahu azza wa jalla tërheq vëmendjen dhe thot se men kane yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushriku bi ibadatihi rabbi bi ibadati rabbih ahada. Kushdo me të vërtet ta takoj Allahun azza wa jalla me fytyrë të bardhë, kushdo të takoj Allahun azza wa jalla dhe ai të jetë i shpëtuar, kushdo të takoj Allahun dhe Allahu të jetë i kënaqur me të, le të bëj vepra të mira dhe asnjëherë të mos i shoqëroj, mos i bëj ortak Zotit gjithësisë në veprat në adhurimet e tij. Duhet të pasur kujdes sepse çdo gjë vëllezër asgjësohet nëse në zemrat tona shikohet që ti i bën ortak apo e bën veprën për dikën tjetër përveç Allahut azza wa jalla. Është shumë e rëndësishme ti kuptojmë hadithet e profetit sallallahu alejhi dhe sellem. Nuk do të ndaloj tek hadithet njëri pas tjetrit se janë të shumë dhe duan kohë. Por hadithi e Buhurerjes që kemi treguar disa herë, për të cilin e Buhurer radiallahu anhu, kur e tregonte i binte të fikët, tre persona që do të hapin zjarrin e xhenimit, punë të cilët duken në pamje të parë, punët më të mira, a ka njëri më të mirë në faqen e dheu se sa ai që thërret në rrugën e Allahut? A ka njëri më të mirë se sa ai i cili mundohet të rregulloj çështjet e njerëzve? Qëndron hallet e njerëzve, është pas hallet e njerëzve aty ndihmon ata. A ka njëri më të mirë se sa ai që e lexon fjalën e Zotit gjithësisë? A ka njëri më të mirë paqen e dheut se sa ata që shpenzojnë nga pasuria e tyre për të ndihmuar të tjerët? Pa diskutim, a ka njëri më të mirë se sa ai që jep jetën për të mbrojtur vendin e tij, fenë e tij? Në fund, të gjitha këto vepra të mira, nëse nuk ekziston sinqeriteti, pra nëse nuk sheh Allahu dhe u xhel në zemrën tatë sinqeritet, e ke me Zotin ta dhe e ke vetëm për Allahun azza wa xal, e gjitha shumëzohet me zero, me zero e gjitha bëhet dhe pluhur, sikur s'ka qenë. Allahu azza wa xal na ruajt.